O que seria vazio estou em frente às linhas a todos os expressões e premissões para situar vendo na parte da medalha de campeões e no campeonato de gestão de charme de Vlor. Pela, se duque de forma esportiva e juia? Kena punu shumë, gjatë disa muive, edhe shpresoj. Në cilin pesh konkuroni? Në peshën 60 kg. Tashme ju një boksim me provojë sepse ka disa kampionate që merr një pjesë me vëzhdim. Po. Si duket të vazhdimësia, pra, sa ka vazhdimësia, punën e vetë përvoja? Gjithmonë duke u përmirësuar. Si është bashkëpunimi me profesor Vlad Gjuzikini? Shumë e mirë, përveç marrëdhënies midis profesor dhe bokser, është shumë e mirë edhe midis si shok. Shkojmë shumë mirë. Ndërkohë në gjirin e skuadrës si funksionon pra prima grupit. Shumë mirë. Pritet të shohim. Kë shikoni si rival kryesor në peshën tuaj në Vlorë? Së di. Zdi gjo. I premton një publikut për një medalje në peshën tuaj? Mëndes se po. Dhe në vazhdimësi deri ku synon Prela të ecë në karrierën të lidhur të boksit. Në ekipin e parë patjetër, në ekipin e parë të po, them se po. Gjonit dhe Vilës, por edhe me Kopdarën. Po. E shikoni të mundshme? Duke vazhduar, duke punuar kështu, mendoj se po. Suksese. Shumë faleminderit.